Por andollin gjëra të pazakonta me shije të hidhur publikisht. Konkretisht të dielën që shkoi në tracën e bashkisë, siç e kanë parë shumica, besoj se pak ose as pak nuk do kenë mbetur pa e parë, u publikua, u promovua, u bekua në thonjza një ato pretenduan se bën një martesë. Jo thjesht në gjendje civile, sepse ligji, kodi civil në Shqipëri nuk e lejon martesën e dy grave ose dy burra, po vetëm martesën burr dhe grua, por ato shkuan në bashki, patjetër me lejen e bashkisë dhe me pritjen e personelit bashkisë, por pretenduan se bën dhe një martesë fetare, sepse aty u paraqitën dy prifteri në thonjza gjithmonë, të cilët pretenduan se i bekuan në emër të Zotit këto dy gra në martesën e tyre të luptë. Dhe bashkë me to ishin edhe fëmijët që ato i kanë marë, kuptohet jo nga bashkimi me njëra tjetën, sepse ai lloj bashkimi nuk prodhon jetë, nuk prodhon fëmijë, nuk lind fëmi, por në mënyra alternative, cilët dhe këta fëmi ishin prezent, kur pan, nuk e di si qojnë fëmi të shi, njërën babë që të nënë, ose dy nëna, ose nuk e di se qëfar ndodhë në atë të ata fëmi, por që i pan që të dyja ato u puthën, vanë të puthjen e qiftit për balë fëmive të tyre. Dhe, kjo nuk është sekret, fotoja ka bërë gjirë në vetë, është bërë virale, dhe njerëzit kanë opinionet e tyre. Disa thonë është puna e tyre, disa kundështojnë, disa thonë s'na intereson kjo gjë, kemi hallet tona, e tjera e tjera. Por, sot nuk do flasim për opinionet tona personale, sot do flasim për se kisha ortodokse, e cila gjithmonë, por dhe këtë radhë, shpalli publikisht ankesën e saj, kundërshtinë e saj për këtë lloj performance, për këtë lloj martese. Pra, pse kisha ortodokse është kundër martesave homoseksuale? E tham, jo vetëm në Shqipëri, se po në Shqipëri shpeshherë ndonë disa imitime dhe këto do bëhen edhe ndonjëherë të shëmtuara, por në botë, kemi një ko të çuditshme, që quhet koha e re, New Age, po në vërtet është një kohë e vjetër që na kujton kohët e paganizmit, e primitivitetit, e shturjes, e degenerimit, të cilat krishterimi e i ndryshon. Dhe kjo kohë që quhet moderne, ku personat me deviacione seksuale ose me një marrëdhënie perverse, jashtë natyre, të grupuar në shoqërinë e tyre LGBTQI ka shumë e shumë, ku futen homoseksual, lesbik, transvestit, e lloj-lloj perversioni. Këta tani gjithnjë më tepër grupohen, promovohen, publikohen, por dhe mbrohen edhe me ligj, me tendenca, do me thënë që ti mbrojmë nga homofobia. Dhe këta thonë që neve kemi një instinkt seksual ndryshe nga ju, dhe ashtu si juve e ushtroni instinktit tuaj seksual, heteroseksual, mashkull e femër, ne kemi homoseksual dhe kemi të drejta tona ta ushtrojmë instinktin ton, prandaj neve nuk duhet diskriminohemi, nuk duhet të përjashtohemi, por ne kemi dhe të drejta tjera, jo vetëm të kryem instinktet tona seksuale, por neve duam të kryejmë dhe martesë, duam edhe të kemi fëmijë dhe duam që të jemi të barabartë midis të gjithë.
Çështja është që nuk e kemi personale me asnjë individ, por Kisha në ortodokse ka një qëndrim konsekuent dhe nuk ka ndryshuar opinionin e saj. Pavarësisht se në kisha heterodokse, jo ortodokse, shikojmë opinione ndoshta liberale, ndoshta të zbutura, ku dhe nga krerët e këtyre kishave, duket sikur ka një lloj tolerance ndaj homoseksualitetit. Madje, ka dhe disa kisha tjera, që quen kisha, ato që quen vetën kisën, e nuk i quen kish, që e pranojnë homoseksualitetin edhe në bashkësit e tyre, por e pranojnë edhe në radhët e klerikve tyre. Madje, ka prifteri homoseksual, ata thonë që janë prifteri, dhe ka prifteresha, episkopesha, lesbike. Por, do dini se ne besojmë se një është Perëndia, një është kisha, një është pagëzimi. Prandaj, si kish ortodoksi, që është trupi i Jezu Krishtit, dhe ai është kreu i saj, kemi detyrë të themi të vërtetën, edhe me lidhje, në lidhje me fenomenin e homoseksualitetit, i cili nuk është i ri, është i vjetër dhe është pasoj e rënjes së mëkat të njeriu që ke filluar ka njës të parë dhe vazhdojnë historia. E para, ku mbështetet e kisha ortodokse që është kundër homoseksualitetit? Është thjesht një tek, është thjesht një, si them, një kundështi tradicionale? Jo, kisha ortodokse e mbështet opinionin e saj kundër homoseksualitetit në Bible. Në çdo altar të kishës ortodokse, po të shikoni, ka shkrimin e shenjtë ose Bible. Dhe Bibla është një libër i shkruar për gati 1600 vjetësh dhe sot në kohën ku jetojmë ai është një libër historik 3600 vjet, sepse fusim në 2000 vjeçarin e krishterimit, i përkthyer në 531 gjuhë të botës. Pra është libri më i përkthyer në botë. Është libri i cili i ka rezistuar sulmeve shekullore kundër tij. Dhe aty në Bibël na flitet në mënyrë të drejtë për drejtë kundër homoseksualitetit. E para, na thuhet çfarë bëri Perëndia kur krijoi njeriu. Kështu Perëndia krijoi njeriu sipas ikonës së tij. E krijoi mashkull dhe femër. Pra, Bibla na thot se Zoti në projektin e tij për të krijuar racën njerëzore nuk krijoi dy burra, nuk krijoi dy gra, por të krijoj një burr dhe nga trupi i burrit krijoj një grua. Dhe tha shtoni dhe shumoni dhe pushtoni botën. Por, po ashtu, në Bibël na thuhet në mënyrë të drejtë për drejtë kundër homoseksualitetit. Në Levitiku, që është ligji që u dha popullit Izraelit i vetmi popull monoteist që besonte një perëndi, flasim kur është shkruar Bibla, 1600 vjet para 1500 vjet përpara Krishtit, pastaj është dhjata e re 100 vjet pas Krishtit. Aty tek libri i Levitikut thuhet këto fjalë: nuk do të kesh marrëdhënie seksuale me një burr, ashtu si bëhet me një grua. Është gjë e neveritshme. Nëse dikush ka marrëdhënie seksuale me një burr, ashtu si do të bëhet me një grua, që të dy kanë kryer një degenerim të neveritshëm, do dënohen patjetër me vdekje, gjaku i tyre do të bjerë mbi ta. Ligji në dhjatën e vjetër tek populli i Izraelit ishte shumë i rreptë. Nëse dikush nga komuniteti i populli, bashkësia kape me këtë mëkat, atëherë ai dilte përpara bashkësisë dhe vritej me gur, lapidoi, që të iqej e keqja nga ai dhe nga komuniteti. Por, Bibla nuk është vetëm një libër ligjor, Bibla është dhe një libër historik. Brenda saj, na tregon historit, jo vetëm popullit Izraelit, por dhe të popujve tjerë, dhe në lidhje me homoseksualitet, na tregon historia për dy popuj, ose dy qytete, qyteti i Sodomos dhe Gomorës, për banorët e saj të cilët kishin ligjëruar 2000 vjet para Krishtit, në kohën e Abrahamit,
kishin ligjëruar mëkatin e homoseksualitetit. Nga të rit, të riturit, dhe të fëmit. Dhe na thuhet që vetë Zoti Perëndia zbriti për të parë. Vërtet kishte ndodhur kjo çështje, ky perversion të raca njerëzore? Dhe vërtet kishte ndodhur, Sodoma dhe Gomora e kishte ligjëruar homoseksualitetin, e kryenin në mënyrë të vullnetshme dhe pas një pengesë, si të mdhenjtë dhe fëmijë. Dhe prandaj Perëndia i dënoi këto dy qytete në mënyrë shëmbullore. Dhe këto dy qytete ose gërmallat e këtyre dy qyteteve gjenden poshtë detit të vdekur. Qose ju do shkoni në detin e vdekur që është në shkretin e Jordanit, atje do të shikoni gërmallat e këtyre dy qyteteve. Quhet det i vdekur, sepse nuk ka asnjë lloj gjallëse. Pra, është lënë si një shenjë në historinë e njerëzimit për gjithë brezat që ato qytete, ato popuj, ato qytetrime që do ta ligjërojnë homoseksualitetin, pra do ta bëjnë publik, patjetër do kenë një ndëshkim shëmbullor si Sodoma dhe Gomora, e cila u ndëshkua me zjarr dhe squfur dhe u hap dheu dhe atje sot është deti i vdekur. Por Bibla është dhe një libër eskatologjik, fjala eskatologjik për ata që nuk e dinë, do thotë të ardhme, na flet për të ardhme. Vetë Isu Krishti, që është biri dhe fjala e Perëndisë, thotë, njerëzit në kohën e fundit do t'jenë si në kohën e Sodomës dhe Gomorës. Që, vetë biri dhe fjala e Perëndisë dhe të gjitha që pra ka thënë Krishti kanë dalë dhe do dalin, thotë në fundin e korave, njerëzit, jo vetëm një grup, një qytet, por gjithë bota, do kthehe në kohën e Sodomës dhe Gomorës. Do të ligjërojnë homoseksualitetin. Fatkesisht, kjo po ndodhë. Dhe shumë qytete, shumë shtete, po rrëzohen dhe po e pranojnë homoseksualitetin. Paracakosht, në Greqi, që është dhe djepi i krishterimit të lindjes, homoseksualiteti ose martesat homoseksuale dhe birësimi i fëmijëve u pranua, u votua nga deputetët. Pavarësisht reaksionit kundërshtisë të popullit dhe të kishës ortodokse që në mënyrë të veçantë doli kundër, madje anatemizoi të gjithë ata deputetët që kishin votuar duke i çkishëruar. Por ata e votuan. Dhe tjetër, Biblia na thot shumë qartë për ata të cilët pretendojnë se Zoti është dashuri. Sepse sot ka një tezë, madje thonë dhe homoseksualet, ata thonë ne jemi besimtar, ne besojmë tek Krishti ose besojmë diku tjetër, pra jemi njerëz që besojmë tek Zoti. Por dhe thonë Zoti është dashuri, si juve njerëz të Zotit, ju fanatikët, ju ortodoksët, si nuk jeni tolerant kur Zoti është dashuri? Por këta, ku e thonë këtë? Ku e mbështesin këtë lloj teorie? Ku e gjen? Biblia nuk e thot. Shikoni çfarë thot Biblia dhe kush e tha? Apostull Pavli, të cilën Krishti e dërgoi te kombet. Apostull Pavli ka thënë këto fjalë. A nuk e dini ju se të padrejtët nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë? Dhe vazhdon. Kush janë të padrejtët? Klasifikon. Mos u gënjeni, as kurvarët, as i lujtarët, as shkelësit e kurorës, as të gjburëruarit, as homoseksualët, nuk do të rashgojnë mbretërinë e Perëndisë. Pra, apostulli Pavli që quhet goja e Krishtit, apostulli i kombeve që ka ardhur edhe në Iliri, pasaj ka vajtë në Rom, ka shkruar këtë letër që është një letër që e lexojmë për gjatë shekujve të gjithë të krishterë, është në Bibël. Apostull Pavli, apostulli i kombeve që prapi krishterimin në kombe, nuk kishte dashuri? Në emër kujt foli apostull Pavli? Ne themi që foli në emër të Krishtit. Dhe, po lexoni Biblën në fund të saj, në librin e zbulesës, Zoti vetë thotë, të neveritshmit, pianecët, vrasit dhe përmend të gjithë
rangjit e mëkatarve dhe fut dhe fjalën të neveritshmit. Dhe ju kuptoni çdo thot të neveritshmit, mëkati homoseksualitetit, nuk do të tynë në mbretërinë e qiellit. Por vendi i tyre do të jetë në liçenin e zjarrit, në ferr, që quhet vdekja e dytë. Kështu mbyllet Bibla. Atëre, duke u mbështetur në Bibël, patjetër që nuk gjem asnjë vend që ky mëkat të tolerohet. Nga fillimi deri në fund Bibla është shumë e qartë dhe nuk e toleron si thash këtë mëkat. Kisha, që është trupi i Krishtit dhe ka si kushtetutë të saj, si themel të saj Biblën, dhjatën e vjetër dhe dhjatën e re, nuk është dakord me ligjërimin e marrëdhënieve seksuale jashtë natyre, aq më tekur duke i quajtur ato martesë, sepse për Kishën Ortodokse martesa është shumë e rëndësishme, është një nga 7 misteret. Një nga 7 misteret e Kishës është martesa. Dhe Kisha është mbështetur në martesën në fjalën e Biblës, në fjalën që tha Zoti të shkruar në Bibël. Dhe çfarë thot? Njeriu do të lërë babën dhe nanën, do të marrë gruan e vet e do të bëhet një mish. Pra, Zoti është i pari që krijoi martesën e parë. Adamin dhe Evën. Dhe i bekoi, shtoni dhe shumëzoni. Pra, martesa është marrëdhënie midis një mashkulli dhe një femër, sa Adami që një mashkull, Eva që një femër, dhe ka një qëllim i bashkimit mendor, shpirtëror, trupor, shoqëror, ekonomik, i dy njerëzve, sa ta bëjnë një mish, dhe ky bashkim dashurie, sjell produktin, sjell fëmit. Prandaj, shtohuni dhe shumoni. Kurse, homoseksualiteti është kundër këtij ligji, sepse nuk sjell produkt tjetër. Martesa për ne është e pandashme. Dhe për ne martesa është e përjetshme. Kështu që Kisha edhe atë që mbetet i ve ose e ve, e këshillon të mos martohet përsëri. Por për shkak të dobësisë të mos bie në mëkatin e kurvërisë, lejon martesën e dytë deri të tretë. Dhe më nuk lejon. E mira është që njeriu të mbetet me një burrë, me një grua, edhe mbasi bashorti së bashkorta largohet nga ky jetë, sepse ata e presin njëri tjetrin për jetën e përjetshme. Kështu që Kisha është shumë konsekuente në lidhje me martesën. Kisha e shikon martesën si shkakun e parë të familjes. Pra nga jo martesë, nga bashkimi i burrit dhe gruas, vjen edhe familia. Çfarë është familia? Është burrë, grua, që bëjnë baba, nën, dhe vinë dhe fëmijën. Dashuria e vërtetë në martesë në kupton lindjen e fëmijëve. Pra ndaj njeriu u krijua nga providenca ujnore, nga programi ujnor heteroseksual, mashkull dhe femër, që të bashkohet, dhe thamë, në ti bashkim të riprodhoj ADN-n e vetë. Dryshe nuk ka riprodhim, dryshe natyra njerëzore do kishte humbur. Në qovë se Adami dhe Eva nuk do bashkoheshin seksualisht me njëri tjetrin, si që jam bashkuar prindri tanë, si që jemi bashkuar ne që jemi për prindër, nuk do kishte fëmi, nuk do kishte njerëzim. Prandaj është domosdoshme që martesa të ketë lindjen e fëmive. Pa dyshim, ka martesa, burë grua, që nuk ka lindje fëmijësh për arsye të një dëmtimi shëndetit, të një pamundësie. Kisha nuk e prish të martesë. Kisha vazhdon që çifti të jetë i martuar, sepse martesa është bashkimi në një i një çifti. Por, kur nuk kemi fruta natural të këtij çifti, atëherë martesa vazhdon dhe kjo martesë hap krijon mundësira tjera për të pasur fëmijë. Një ndër mundësitë e bekuara është adoptimi i fëmijëve, që si thot dhe Shën Kozmaj, është më e bekuar se të lindësh fëmijë natyral. Dhe kjo ka qenë një traditë e të krishterëve që edhe kur ka pas fëmijë natyral, ata kanë adoptuar fëmijë të tjerë. Kisha është kundër atyre çifteve, burr grua, të cilët kanë mundësi për të pasur fëmijë dhe nuk lindin fëmijë, është kundër dhe planifikimit familjar, sepse duhet ta lëmë gjërat
në vullnetin hynor. Por, në mënyrë të veçantë, ato çifte egoiste që nuk lindin fëmijë për egon e tyre, për interesat e tyre, për kënaqësitë e tyre. Prandaj nuk bekon një çift i cili vërtet është martuar edhe në kishë, por me dëshirë pengon lindjen e fëmijëve. Kisha ka një përkujtesë të veçantë për fëmijët, sepse Krishti ju tha nxënësve të vet: "Lërini fëmijët e vegjël të vinë tek unë." Të ligjërosh një marrëdhënie jo natyrale, homoseksuale, ta quash atë martesë, bashkim, dhe nuk lejon që fëmijët që janë fruti një martese të vinë biologjikisht, është sa absurde dhe kundër ligjit natyror. Prandaj, kisha është kundër homoseksualitetit. Fëmija nuk është një send, nuk është një kafsh, qen ose mace, që e mbaj njerëzit për kënaqësi, ose për larguar stresin. Fëmija është një subjekt, si që jemi ne subjekt, është një qenie njerëzore që vjen në jetë jo thjesht nga një veprim i rastishëm i bashkimit të burrit dhe gruas, por nga një marrëdhënie dashurie. Prandaj, kur një burr dhe një grua duan të bëjnë baba dhe nën, ata patjetër këtë nuk duhet t'ia lënë rastësisë, por duhet të jenë të vetëdijshëm që po sjellin në jetë një qenie njerëzore, një mrekulli. Prandaj ata duhet të luten Perëndisë të bashkë krijojnë me Zotin për sjellu këtë jetë të re, dhe duhet jenë të vetëdijshëm dhe nuk lejohet që ata të jenë të papërgjeshëm, të alkoolizuar, të droguar, të dhunshëm, edhe marrëdhënie perverse mes njëri tjetrit, sepse kjo ndikon direkt tek embrioni. Dhe fëmia del i gjymtuar, jo vetëm fizikisht, mendërisht dhe shpirtërisht. Kjo është arsyeja që në brezin e sotëm kemi probleme psikologjike dhe fizike, por psikologjike dhe deviacione që të fëmijë sa lindin. Pse? Sepse çiftet kur bashkohen dhe duan o të lindi fëmijë, te bëjnë ose nga rastësia ose në mënyrë jo korrekte dhe natyrale. Dhe patjetër këtu merr të drejta djalli i cili ka pushtetin tek mëkati. Prandaj kemi një shtim të fëmijëve me prirje homoseksuale. Jo se lindin homoseksual, se do shikojmë nuk ka gen homoseksual, por demoni homoseksualitetit merr të drejta tek embrioni, kur babai dhe nëna kanë kryer marrëdhënie homoseksuale vet, pavarësisht se quhen burr dhe grua. Ky është një problem sot edhe me ditë çiftet e martuara, madje edhe midis krishterëve. Sepse thonë të martuar jemi, bëjmë çfarë duam me burrin tim, me gruan tim. Vërtet kisha nuk hyn brenda dhomës martesës, por kisha në emër të Zotit na tregon naturalitetin dhe na tregon, si të them, moralin dhe dinjitetin e racës njerëzore dhe të një çifti që nuk duhet të kthehet në perversion edhe brenda një martese burr grua. Por le të dim tek fëmijët se problemi sot nuk është vetëm te të rriturit. Ote i rriturit do dhe bën, i del Zot vetes vet. Por po flasim tek fëmijët që këta homoseksual kërkojnë të ligjërojnë martesën sepse jo më kote duan martesën. Sa ta bashkëtojnë, ata bëjnë çfarë ju do qefi tyre. Nuk kanë një problem ata. Asnjëri si ngacmon, asnjëri si qëllon me gur, jo më jo. Dalin edhe mes rrugëve, bëjnë lloj striptizmi dhe perversioni edhe në rrugë në ato paradat e tyre. Dhe si thot njëri një, ka kundërshtim, po njerëzit thonë le të vazhdojnë. Çështja është se ata duan një martesë ligjore që të marrin fëmijë dhe ta fusin në habitatin e tyre homoseksual, që e para të tregojnë që jemi njerëz normal. Jemi, nuk jeni ju heteroseksualët, nuk jeni ndryshe nga ne. Ju bashkoheni seksualisht dhe ne bashkohemi seksualisht. Ju keni fëmijë dhe ne kemi fëmijë. Atëherë ku ndryshojmë neve? Këtë duan të bëjnë ata. Por çështja është, nuk na intereson shumë panorama e tyre, sepse tham janë të mdhej, do të përgjigjen vetë. Por fëmia që nuk mundet dot të zgjedh, si mund ta vendosësh ti në një habitat homoseksual? Dhe këtu po shkelen të drejtat e fëmijëve. Dhe po shkelen nga territurit. Shikoni, deklarata përgjithshme të drejtave themelore të lirisë së njerëzit, që është shpallur në 48 në OKB,
Dhe Konventa mbi të drejtat e fëmijëve thotë, e shpallur në 20 nëntor 1989, në nenin 16.1 thotë, asnjë fëmijë nuk u nështrojnë ndërhyrjeve arbitrare dhe të paligjshme në jetën e tij private, në familje, në shtëpi ose në korrespondencën e tij, asnjëme të kundërligjshme të nderit, të reputacionit të tij. Fëmia ka të drejtën e mbrojtjes me ligj kundër ndërhyrjes ose cënimeve të tilla. Pra, shikoni se fëmia me ligj duhet mbrohet, por ka ligje dhe ma ligje. Ta përdori ma ligjin, se ligjin e ka shkel me këmbë. Atë ligj që e ka, si them, votuar KB-ja që është organizata e kombeve bashkuara, gjithë kombet kanë në një mendim. Po në rastin e adoptimit të një fëmije nga një çift homoseksual, fëmijës i mohohet padinsisht rritja normale natyrore me një baba dhe me një nën. Pra, jo thjesht një rritje fiziologjike, sepse nuk po bëhet këtu për t'i dhënë për të ngrënë, për të pirë dhe për ta veshur ose për ta shkolluar. Këto i ka dhe kafsha. Por ai nuk po rritet normalisht psikologjikisht, sepse ndikohet nga një kombinim jo natyral, duke parë në shpinën e vet dy gra, dy burra, ose dhe tre gara dhe tre burra, çfarë na ka tani? Dhe ai fëmijë i cili në natyrë shikon një mashkull, një femër, por dhe në çiftet e tjera, tek shokët dhe shoqet e tij shikon që ka një baba dhe nën, dhe shkon në shpinën e tij dhe shikon dy gra, siç ishin këto dyja, që mbanin fëmijën në dorë dhe puthëshin dhe fëmia shikon dhe i çuditur. Por, pra, shikoni çfarë ndodh. Shikoni çfarë katastrofe. Shikoni çfarë ju bëjmë këtyre fëmijëve neve. Këta edhe qende macet ishin, nuk do trajtoheshin në këtë mënyrë. Sot ka ligje për qende për macet, kur ti i keq trajton, nuk i mban habitatin e vet, nuk i krijon kushte të vinë edhe të procedojnë edhe të gjobojnë, nuk e di. Po për fëmijët. Fëmijët duhet bëjmë çfarë duam. Dhe si do të jetë ky fëmijë, mirë tani që është fëmijë. Po kur të rritet ai? Sepse fëmia rritet. Fëmia nuk është një kukull që ti e mban dhe e vën aty në qoshe. Fëmia rritet, krijon personalitet, ka të drejtë të zgjedhë pastaj. Çfarë do ndodhi me këtë fëmijë? Çfarë përgjigje do t'i japi ky çift homoseksual ti fëmijë? Ose patjetër që këtu kemi një strategji. Dhe fëmijët ti bëjmë homoseksual. Pra, këta pas kanë strategji. Këta krijojnë habitate, martesa në thonjza, të mbrojtur dhe me ligj, që fëmijët i kthejnë homoseksual. Pra, ti devijojnë fëmijët. Pra, këta duan të krijojnë një brez homoseksualesh. Dhe gjëja më e mirë është e fëmijët. Si thuhet një, me një fëmijë, deri në moshën 7 vjeçe, mbaje, edukoje, ai është fëmia jote gjithë jetën tënde. Sepse deri në moshën 7 vjeçe fëmia merr gjithë informacionin. Dhe këtë merr informacion jo duke mësuar, duke imituar prindin, atë që ka përballë, atë që e rrit. Dhe po të shikoni në subkonshiencën tonë ne kemi të gjitha ngjarjet fëminore. Ato kalojnë gjurmë dhe ato na kanë drejtuar. Dhe nëse drejtohemi shtrëmbur, duhet një punë shumë e madhe. E shikojmë me veten tonë gjynahet ose si të them mëkatet, shtrëmbërimet, deviacionet që i ke pasur nga familja që na djekin edhe kur bëhemi plak. Dhe është vështirë të ndryshosh. A kuptoni? Si mund të ndryshohet një fëmijë i rritur në një ambient homoseksual? Do bëhet homoseksual. Kjo është strategjia. Po kjo është shnjerëzim. Prandaj nuk duhet të eshtim. Shpjegohet ose justifikohet nga grupet homoseksuale se homoseksualiteti është sëmundje ose është patologji e lindur. Jo. Dhe në vitin 1992, shkenca mjekësisë e psiqiatrisë e trajtonte homoseksualitetin si sëmundje mendore, deviacion mendor. Por në vitin 1992 është hequr nga lista e sëmundjeve mendore. Nuk është sëmundje mendore. Dhe një nga gjenetistit më të dëgjuar, Dan Hammer, në vitin 1904, ky ishte vetë gay. Ky tha, nuk
ka gen gay. Nuk lindet një gen gay. Pra, nuk lind njeriu me gene ose ndryshime hormonale që është mashkull në duke, por është femër brenda vetes. Edhe e kundërta. Jo, ai lind mashkull dhe femër. Bëhet nga mënyra se si prindrit e kanë mbjell atë fëmijë. Pra, në qoftë se demoni homoseksualitetit ka ndikuar në embrion për shkak të mëkatit homoseksual të prindërve të tyre, patjetër, ky demon i homoseksualitetit e shtrëmbëron psiqikën e tij që në embrion, po ashtu kur ky fëmijë rritet në një habitat jo natyral, patjetër ka premisa që të shkojë në homoseksualitet ose kur abuzohet. Pra të gjitha këto tregojnë se ai nuk është se ka lindur i tillë, është bër i tillë. Dhe këtu kanë përgjegjësi prindrit, ata që lindin, ata që rritin, ka përgjegjësi shoqëria. Prandaj, duhet jemi shumë të kujdesshëm, por sot organizatat e mbrojtjes së fëmijëve, nuk janë djenë fare më duket për fëmijët. Sot fëmia po bëhet më i pavlerë se një kukë. Më i pavlerë se një qenë, më i pavlerë se një mace. Për qenin dhe macet ruajmë racat. Kujdesemi për fëmijën jo më. Fëmijën prodhim me gra surrogat, fabrik. Futen në një habitat homoseksual. S'ka problem. Boll të rritur i ketë kënaqur. Boll të rritur të heqin stresin. Boll të rritur të justifikojnë pasionet e tyre. Të qetësojnë ndërgjegjen e tyre. Edhe kjo na duket sot një civilizim, një modernizëm. Kjo është njerëzi. Kjo është një katastrofë. Që mirë ata që jo vetëm e kryejnë, por dhe mirë ata që përligjin. Si ta Krishti, si Sodoma dhe Gomorra. Sipas statistikave, shumica e njerëzve homoseksual janë bërë të tillë për shkak të abuzimeve dhe shembujve që kanë parë në fëmijërinë e tyre. Prandaj, e tham që është një abuzim e drejtave të fëmijëve që ta marrësh këtë fëmijë edhe ta vendosësh në një habitat homoseksual. Por çfarë thot Krishti? Mirë ai që skandalizë një nga këta fëmijët e mi të vegjël. Fëmijët e vegjël. Është mirë për atë, thot, të varë në gurë një qafë mulliri dhe të mbytet e kapak. Ata që skandalisin fëmijët, që i tjetërsojnë fëmijët, këtu vinë prindrit, këtu vinë të afërmit, këtu vinë të rriturit, këtu vjen shoqëria, mirë ata. Vetvrasja është, si them, është e dënuar në krishterinë. Por Krishti thot, më mirë të vrasë vetën dhe e kapak. A kuptoni që nuk ka asnjë tolerancë nga drejtësia hyjnore për ata që abuzojnë me fëmijët, për ata që shkatrojnë fëmijët, dhe për ata që ligjërojnë këto lloj abuzime dhe këto shkatrime. Në qovë se tolerojmë në këtë pikë për të përmbushur dëshirat seksuale të këtyre njerëzve, aqë më tepër duke promovuar si një vlerë të zhvillimit evolucionist të racës njëzore të kohës së re, që ka për slogan ose për simbol ylberin, që e kanë vjedhur nga Bibla, me dashje pa dashje po hapim kutinë e Pandorës. E dini çfarë është kutia e Pandorës? E keni dëgjuar ndonjëherë kutia e Pandorës? Po hap kutia pa. Janë veset dhe pasionet njerëzore që ishin në një kuti. Që ishte mbledhur në Perëndit. Po hapën ato, është si ajo era që shpërthen dhe nuk mblidhet më. Kështu që mbas homoseksualitetit do vi ligjërimi pasioneve të tjera. Pedofilia është ulur. Nga marrëdhënia me 16 vjeçë u bë me 14 vjeçë. Do ulet akoma, mos keni. Do të ulet. Sepse këta pedofil kanë pushtet. Dhe atje në pushtet kanë dhe vota. Dhe e bëj ligj. Hajde fol po deshe. Qose dhe do heshtim, pa tjetër ata du të bëjnë. Tjetër, do grijet zofilia, marrëdhënia me kafsh. E dini ju që është ligjëruar në Evropë marrëdhënia me kafsh. Ka vënde që shkon me një kafsh dhe kryrë marrëdhënia. Dhe e jaj ligjëruar, jaj mbrojtur. Do grijet nekrofilia, marrëdhënia me të vdekur, me kadavër, me kufoma. A e kuptoni. Tani, ka loj-loj filie, tani është robofilia. Marrëdhënia me robot.
Nuk do kesh më burr dhe grua. Tani do kesh një robot o burr dhe grua e blen dhe bën më të çfarë doj. A e kuptoni çfarë po ndodh? A e kuptoni kjo kutie e Pandorës që është hapur tani? Dhe kjo do shpërthej dhe ecën e ecën pa fund. Pa tjetër vetëm një naiv mund të mendoj se këto janë produkte të evolucionit, që filluam nga majmuni edhe kemi arritur kush e di se ku. Por mbrapa këtij fenomeni dhe deviacioni të natyrës njerëzore fshihet një mendje e ligë që kërkon ta denigrojë njeriu që krijuar sipas ikonës së Perëndisë. Ta bëj pa identitet, pa dinjitet, burrin, po ashtu dhe gruan, dhe mbi të gjitha fëmijët, dhe duke mos pasur baba ose një nën, ti nuk e një familje. Dhe duke mos pasur familje, ti nuk e ideal. Dhe duke mos pasur ideal, ti e një qënje që nuk e asë një loj perspektive për jetë. Dhe pa tjetër që e i manipuluar. Pra ndaj familja asë qeliza jetës. Familja kryon kombe, kryon popuj, kryon shoqërinë njerëzore. Po prish familja, prishet gjithë kombi, populli dhe njerëzimi. Sepse po prish një qelizë brenda një trupi tonë, që janë me miliarda, ajo kthehet kanceroze dhe ajo bëhet shkak i një smundje vdekjeprurëse të gjithë trupit. Sepse një qelizë është devijuar. Kështu pra ndodh. Prandaj nuk ka tolerancë se mund të thonë, "More bën çfarë duan këta", po këta nuk bën çfarë duan për veten e tyre, këta nuk mbyllen nëpër dhomat e tyre. Po këta bëjnë publik, këta duan na injektojnë, na infektojnë. Dhe këta janë dëm për shoqërinë. Më kuptoni, janë dëm për shoqërinë, sepse duan ta tjetërsojnë natyrën njerëzore. Të prishin racën tonë njerëzore, që ka ardhur deri tani. Ky është një problem shumë i madh. Dhe për çfarë po flasim? Po nuk po flasim për mungesën e ushqimit, për mungesën e ujit, për mungesën e ajrit, që janë jetike. Kush ja mungon? Kjo është një pasion, më është një qef. Kuptoni, për qefet e këtyre duhet shkatrojmë familjen, duhet shkatrojmë shoqërinë, duhet shkatrojmë njerëzimin. Patjetër që nuk janë këta. Këta përdoren. Këta janë ato marionetat. Lojën e bën dikush tjetër. Ai i padukshmi, djalli, demonët, me ata të demonizuar, të cilët duhet krijojnë një njerëzim tjetër, të një epokë tjetër. Sklever. Jo njerëz, por robot me fytyrë njeriu, shifra, sklavëri, 1000 vjeçare, duan ata. A kuptoni ku po shkon njerëzimi? Dhe mos haroni se me këtë trend do heqi djalli dhe kënaqësinë e seksualitetit. Djalli nuk do që njeriu as të kënaqet me asnjë gjë, se urren njeriu. Edhe ai seksualiteti që është, edhe ai mëkatari kur thon, djalli ato do ta heqë. Dhe do vi koha që do të ndaloj dhe seksualitetin. Duke thënë, s'është nevoja të bashkohet një burr me grua. Fëmijën do të bësh ne për vetë, do të bësh fabrik. Pra deri këtu të shkoj plani. Kurse këta janë pjesa e agendës. Nga homoseksualiteti, do vi në nulin e seksualitetit. Këtë ka agendë të djallë. Dhe ata që janë, mendojnë se janë për Zoti në këtë jetë, dhe bashkë me djallin duan të mbretërojnë për 1000 vjet. Të mirët ata. Se asë për 7 vjet nuk do mbretërojnë do, si që thotë Bulesa, në kohën e Antikrishtit. Kisha ortodokse, duke urryer mëkatin, ajo do mëkatarin. Ne nuk i marim homoseksualit dhe i qëllojmë me gurë. Për kundrazi. Na vjen keq për ata. Për gjendjen e tyre ku ka rënë. Por në mënyrë të neveritshme, largohemi dhe nuk e pranojmë mëkatin e tyre. Dhe si trajton mëkatin e homoseksualitetit kisha? Si mëkatet e tjera? E trajton si vjedhjen, si gënjeshtrën, si vrasjen, si kurvërin, si tradhtim bashkëtorë. Janë mëkatet të vdekshme. Një ndër to është homoseksualiteti. Por, homoseksualiteti quhet i neveritshëm, për ata që se kuptojnë, se thonë pse duhet kjo fjali i neveritshëm. Sepse është jashtë natyre, vjedhja, vrasja, tradhtia bashkëtorë, gënjeshtra, janë brenda natyrës së rënë. I shikojmë dhe të kafshët, që vrasin, mashtrojnë, vjedhin, e kanë dhe kafshët. Edhe natyra njerëzore e shtazuar, mund t'i bëj këto. Pra quhen brenda natyrës së rënë.
Homoseksualitetin nuk është në natyrë në rënë, fare. Nuk ka gjallesa mashku dhe femër, që nga insektet, që nga bimët fillojnë, insektet, kafshët, zojsht, që të ketë qënje homoseksuale. Të shikojmë dy zojsh femra, dy zojsh meshkuj, ose kafsh, ose dhe bim. Kanë gjini që të shtohen, që të riprodhohen, pra është ineveriqëm se për është denatural. Këta na bëjnë budale me zortani. Ta thonë, duam neve dhe ju që mënduni. Dali li kundër ligjeve të natyres. Isha në një debat me një homoseksuale, edhe ajo mbroje duke thënë, dhe bota vazhdon dhe rutulohet, duke marë përgjigjen e një shkenstari që u dojtë në turën e druve. Giordano Bruno. Por, Giordano Bruno kishte të drejtë që thoshte bota rutulohet. Dhe koha i dha të drejtë. Por, si rutulohet bota? Bota rutulohet me ligje. Këta duhet rutulohen pa ligje. Të janë kontravers. Prandaj, këta duhet prishin ligjet e natyres, o njerëz. Dhe duke prishur ligjet e natyres, natyra të sjellë katastrofa. Prandaj, këta e një keqe madhe, jo vetëm për veten e tyre, jo vetëm për familjen, për shoqërinë, por dhe për krijimin, për natyrën. Prandaj, duhet të flasim, duhet ju tregojmë se jeni gabim, nuk jeni normal, nuk jeni natyror, dhe ka shpëtim për të tillë. Dhe kisha është një spital. Ne nuk po i themi homoseksualve, juve nuk keni të drejtë shpëtimi, si shtonin ata skripët dhe farisejnë, prostituta dhe tregtarët, se homoseksualës diskutoheshin, nuk hynë për të në qeve. Jo, kisha kanë derën hapur edhe për një homoseksual, edhe për një lesbik, edhe për një transvestit. Jo që të vi në kishë nga bëj paradë këtu. Atë nga vishet gruaja si burë dhe burë si gruaja, jo këta nuk e lehojmë. Por të vi në kishë si një spital, që thot, unë kam të pasion, unë kam për këtë mëkat, si mund të shpëtoj? Ka shpëtim, sepse është shpëtimtar Zoti Krisht. Zoti Jezu Krisht, biri i Perëndis, u bë bir njeriu, dhe natyrën e tij njerëzore mori mëkatet tona dhe homoseksualitetin, lesbizmin, perversionet tona i mori Krishti. I mori Krishti, i pagoi në kryq. Mos kujtoni se ai shkoi aty thjesht për të bërë një show. Këto pra mëkate që i ka bërë njerëzimi nga fillimi dhe do bëj deri në fund. Për këto pagoi Krishti. Dhe vetëm me gjakun e Krishtit lahet ky mëkat dhe çdo mëkat tjetër. Nuk ka mënyrë tjetër. Prandaj dhe apostull Pavli ju thot të krishterëve në Korint. Në atë kohë kur apostull Pavli predikonte në Korint, homoseksualiteti ishte normal, sepse dukej si diçka normale se bënin perëndit. Në atë kohë njerëzit kishin kryer dhe tempuj për perëndi homoseksuale, siç kemi për shembull Dea. Dea është edhe burr edhe grua, si transvestit. Ëh? Pra janë perëndi ose perëndesha që justifikojnë mëkate dhe pasionet. Por, këtu vajti krishterimi dhe i dënoj këto mëkate, i deskriptoj këtu dhe perëndia të sajuar nga pasionet njerëzore, nga demonët, dhe i kthevi njerëzit në vete, më i bëri njerëz normal. Dhe njerëzit bën qytetrim që është vazhdon dhe sot e kësa dite. Dhe apostull Pavli thot Korintasve, që ishtë një nga vendet më degeneruar, dhe të tjedi që disa nga ju, pra ishtë homoseksual, por u lapë, por u shenteruat, por u shfaqësuat në emër të Zotit Jezu Krisht të frymës së Perëndisë. Pra, kush u bë krishter? Nga këta pa njerëz mëkatar mërë, por të cilët e kuptuan se kishin mëkat, e larguan mëkatin dhe filluan një jetë të re, dhe filluan një familje, dhe filluan një qytetin të ri. Këtë bën dhe kisha sot. Hajdeni të shërojeni, hajdeni të lirojeni nga robëria e mëkatit, nga pasioni, nga tirania e djallit, bashkohuni me Krishtin. Pagzoni, pendoni, rëfeoni, por jo të ligjeroheni në mëkatin dhe në perversionit tuaj. Dhe në fund, ju çdo gjë që na serviret nga BE-ja, Bashkimi Evropian, ne shqiptarët duhet ta imitojmë si majmun dhe duhet ta pranojmë. Çfarë u bë para ca ditësh në liçenin artificial, e dini juve? Duhet ta dini. Liçenin artificial u thirrën dhe fëmijët, ka kopshtet, prindrit,
që të shikoni një show që bëheshin në liqen, dhe në atë show u paraqit një burr i veshur, me një me brirë, me një feçkë derri, me gjoks femre, me organ gjenital të mashkullit, për para fëmijëve. Quhej, si them, kultura franceze. A kuptoni pse bëjnë këta? Këta, pse thonë fëmijët ata? Mund t'i japin fëmijëve të tilla pamje, të tilla skena, të tilla përçudnime? Kush ishte me brirë, djalli? Kush është me feçkën e derit? Demoni kurvëris? Kush është burrë dhe grua? Bafometi? Kush del lakuriq? Djalli, s'ka rroba. Dhe njerëzit më katar, çbishën. S'kan turp, s'kan cip, s'kan hir. Prandaj, ata kanë një agjendë. Dhe keqja është se neve duke qenë një popull i vogël, rrezikojmë të bëhemi popull eksperimental. Si kamja. Që na bëjnë atë që duan ata. Sa mban ky brez? Do vazhdoj traditën, familjen tradicionale, apo të ndryshoj? Do vazhdojnë të kenë personalitet, dinjitet, apo do bëhen kavje, do bëhen me shifër, do t'i përdorim si sklever, si kafsh pune, ose dhe do t'i shpopullojmë, t'i eqim, e ta banojmë si shdunë ata me tjerë që adunë ata. Sepse homoseksualiteti është shpopullim, se nuk prodhon fëmi. Prandaj, është një mendje ligë, është një agent, mos harroni këtë, është agent. Nuk është rastësi, nuk është lajtitje, është agent. Hap pas hapi. Dhe çështja është që neve kemi përgjegjësi që të flasim. Mos e shikoni Evropën parajsë. Jo, Evropa sot është një nga vendet më problematike në botë me moralin, por jo vetëm me moralin, por me identitetin e saj si shtetë të bashkuarat e Evropës, sepse Evropa po prish themelet e saj kur u krijua. Ne festuam Shën Kostandinin e Madh, që fatmirësisht mund themi ka është me preardhje nga Iliria, si mund themi. Shën Kostandini i Madh ishte i pari perandor romak që u bë i krishterë dhe buri një qytetrim të krishterë me moral të krishterë, duke dënuar paganizmin dhe gjithë perversionet dhe pasionet shnjerëzore të paganizmit, si në seksualitet, si në dhunë, dhe vendosin një qytetrim që u ngrit Evropa. Dhe sot, nëse kemi Evropë, kemi nga ato ligji që u vendosin që nga kohë e Kostandinit të Madh, në ndikimin e kishës. Po sot këta evropianët, po jeqin këto tullën. Dhe çfarë po ndodhë sot në Evropë? Kemi luftë në zëmër të Evropës. Shtetet Evropës po luftoj me njërë tjetërin, po armatosen kundër njërë tjetërin. Jemi në i luftë të tretë botërore, de facto, në mos de jure. Jemi de facto. Pra, çfarë po sjellë ky lloj liberalizmi, ky lloj modernizmi? Çfarë po sjellë? Kush është produkti? Lufta. Lufta është ferri në tokë. Dhe nuk ka nevojë të vijë zgjarrë dhe squpur tani nga qielli. Si erdhin kohën e Sodomës dhe Gomorës. E kanë vetë evropianët, e kanë vetë njerëzimi zgjarrin e tyre. Kanë bombat, kanë armët bërthamore, kanë raketat. A e kuptoni? Qa po i bëjmë vetës? Dhe pse po lejohet kjo? Ja pra, se po ligjerojmë jo vetëm mëkatet natyrore, por denatyrore, perversionet. Dhe ka dhe një kufi durimi Perëndisë. Kufia Perëndia është dashuri, po është dhe drejtësi. Mos haroni këtë. Zoti është dashuri dhe drejtësi. Dhe në qofse dikush me një pet fetash, sa do pushtet që të ketë, thotë që homoseksualet janë bitë e Zotit, ai bën një tradit madhe ndaj Biblës, ndaj Krishtit. Ata janë bitë djallit, se tha vetë Krishti. Ju jeni bitë djallit, se punët e djallit bëni. Ata bëjnë bitë e Krishtit, në qofë se vinë bashkojnë me Krishtin, pakëzohen, pendohen rëfëhen. Nuk mund bekohet një homoseksual, se nuk mund bekohet gjënë ndyrë, të pëgërë. Bekohet një njëri besimtar, një njëri cili kërkon të ndryshoj, pendohet, rëfet, pakëzohet, a i bekohet, ose reziston të ndimeve. Po nuk bekohet një njëri më katar që bredh rrugëve, ose aq më tepër është në marrëdhënie denaturale perverse. Si mund ta bekojmë?
Kush thotë që mund të bekohet një tillë? Kush thotë që bekimi mund të jepë çdo kujt? Kush e ka thënë këtë? Krishti nuk bekonte mëkatarët. Krishti ullëzonte mëkatarët. I falte mëkatarët. Dhe i thoshte shko dhe mos mëkato më. Dhe vetëm kur ata ktheheshin mbi bekonte, i shenjtëronte. Këtë bën kisha. Prandaj, kujdes. Jo të gjithë që i thonë jemi të Perëndis janë të Perëndis. Do vinë shumë profetë të rëndë, tha Zoti. Edhe ata dy prifteri që ishin atje, nuk ishin prifteri. E para njërë nuk janë prifteri, sepse edhe komuniteti i ungjillor ka bërë kërkime dhe nuk janë prifteri, pra janë të vetë, si tem, janë të përjashtuar. Prifterit ishin homoseksual. Ata kishin qenë katolik, pasa ishin bërë protestant, në një shoqëri që quhet metodistës, dhe duke shfaqur dëshirat e tyre homoseksuale brenda komunitetit ku kanë qenë, të metodistëve ose ungjillorëve, janë përzën nga jo kishë. Dhe tani, ata kanë dalë më vetë, bëjnë shërbesa me kokën e tyre. Asnjë nuk i njefën. Kështu që ato dy gra, ligjërisht, nuk u martuan, sepse kodi civil në Shqipëri nuk e njef martesën e homoseksuale, po martesën burrë dhe grua, por as Zoti nuk i bekoi jo një, kështu që ato u përdorën dhe gënyen vetë. Ishin dy shardatan, dy punëtor të paullsis, dy uqër me lëkura delesh, që kishin vënë nga një format si prift, aq më shumë se një prift katolik, prandaj edhe kisha katolike ka kundështuar, dhe ajo ishte një shoh, e mbrojtur edhe nga bashkia, që ky është një tjetër problem shumë i madh. Është një tradhti që i është bërë atyre votuesve. Nuk kemi votuar ne që bashkia të bëjë të tilla gjëra. Sepse, kur është dhënë vota, kodi civil thotë martesë një burrë dhe një grua. S'ka të drejtë. Derisa në Shqipëri nuk është ligjëruar martesa homoseksuale, nuk ka të drejtë një vend publik, shtetror, të bëjë të tilla gjëra. Po kjo është përgjegjësi e tyre, nuk do flasim për atë, sepse nuk është qëllimi im për të folur për atë. Ne flasim pse kisha ortodokse është kundra si fenomen. Dhe e fundit fare është kjo. Homoseksualiteti është shprehje e zemërimit Perëndis. E thot apostull Pavli. Ja çfarë thot. Sepse zemërimi i Perëndis zbulohet nga qielli për çdo pabesi e padrejtësi të njerëzve që mbysin të vërtetën në padrejtësi. Sepse megjithëse e njohën Perëndin nuk e përlëvduan, as e falendëruan si Perëndi, përkundrazi, u bën të pamend në arsyetimet e tyre dhe zemra tyre pa gjykim u errësua. Prandaj Perëndia i dorëzoi, dëgjoni, prandaj Perëndia i dorëzoi, i lejoi demonin. I dorëzoi ata në pasione të ulta, sepse dhe gratë e tyre shndruan marrëdhëniet natyrore në atë që është kundër natyrës. Në të njëjtën mënyrë burrat, duke lënë marrëdhënien e natyrshme me gruan, undezën në epshin e tyre për njëra tjetrën. Duke kryer akte të pandeshme burra me burra, duke marrë në vetvete shpagimin e duhur për gabimin e tyre. Shpagimin e duhur për gabimin e tyre. Pra, një homoseksual tregon, se ai ka zemërimin e Perëndis. Ka marrë shpagim, ka vulën e mallkimit. Kjo nuk është bekim, o njerëz. Prandaj duhet të qëndrojmë mirë me frikë Perëndie dhe nuk duhet të bëhemi spektatorë, as të jeshtim, të flasim me dashuri, me drejtësi dhe e para të mbrojmë veten tonë, fëmijët tanë, kjo është detyra e prindit, mos haroni këtë, po se mbrojt e ti fëmin, harojë se do mbroj kopshi qerdja shkolla, për kunda zi prindit shpesherë, janë djerë të tratuar, sepse ka vajtur në fëmija në kopësh dhe ka mësuar mësime homoseksuale, si bëhet djali vajzë dhe vajza djalë. Kam vajtur në përshkollë homoseksual dhe kam bërë propagandën e tyre, pa dijenin e prindit. Ose si qishtë ajo festivali francez, ku u gjedhen, si them, të përdorur, prindin që qunë fëmijët e tyre, ku i qunë? Qfarë panë? Ja mbulonin fëmijëve sytë me dorë, që mos shohin organet gjenitale. A e kuptoni çfarë po ndodh? Prandaj, mi duhet i edukojmë vetë dhe duhet i ruajmë, dhe posë i ruajtë mirë neve, dhe do përgjigjemi për para Zotit, dhe duhet të flasim. Se cili si pas vëndit që ka, ati, në familje, në shoqëri, me miq dhe shok, dhe duhet lutemi që Perëndia të vërë dorë, si pas dashurisë dhe drejtësisë të ti.
Dhe ne si shqiptar kemi shumë gjëra për t'i dhënë botës. Ne e vërtet jemi popull i vogël, por jemi një popull vital që kemi rezistuar në gjithë historinë tonë, shpeshherë të padrejtësuar, por jemi një popull që kemi pas vlera dhe një ndër vlerat që kemi pas dhe e kemi është familje. Në qoftë se bota është shturur, ne duhet ta mbajmë familje. Sepse është në interesin tonë si një popull i vogël që në përmjet familjes të mbrojmë vetën tonë, jetën tonë dhe vëndin tonë. Ndryshe, po e shkatrum familjen, do mbetemi, jo vetëm pa familje, po do mbetemi dhe pa vënd. Dhe gjithë përgjësia pasaj është e jonë. Kështu që të gjithë duhet të ndërgjësoni. Edhe ata që besojnë, por dhe ata që nuk besojnë. Sepse vëndi është për të gjithë. Amin. Love.